Ndima jon është në emër të Zotit, ai që krijoi qiellin e tokën. Zoti qoftë me ju. Të lutemi. O Zot, fjala e të cilit të shëjtëronë të gjitha gjerat, zbraze bekimin tënde mbi këtë statujën, e ndërtuar me bujari e me dashuri, e bën që ata që do të afrohen për të lutur, bën që të gjejnë hirin tënde, e të fitojnë prej teje shëndet për korpë dhe mbrojtjen për shpirtin, edhe që të duke lutur Zoja Mari, të kthehe në shtëpi të bekuara prej teje, o Zotë, e të angazhuar për të bërë gjithmonë ulnesin tënde, në për Krishtin, Zotin tonë. Përsëri për festën e Zojës së ngritur në qiell, e gëzosh statuje sa po të bekuar, e në shenjë, një shenjë që do të na afrojë më shumë Zotit e njëri tjetrit. Zoti qoftë me ju. Hyj që në përmjet të birit të Shë Marisë Virgjër të ngritur në qiell, deshe të shëlboj gjirin njërzore, u dhe njoftë të dhuroj bekimin e vetë. Amen. E paqë gjithmonë e kudo ndihmën e asaj, në për të cilën merituat të merë një autorin e jetës. Amen. Sot e festuam së bashku të krenë të Shë Marisë Virgjërë të ngritur në qiell, i marshim me vete në familje tuaja bekimet të shpirtërore dhe shpërblimet të qiellore. Dhe bekimi i hiu të gjithë pushtetishëm, i atit dhe i birit dhe i shpirt të shenjt, ardhën mbi ju e qëndroftë të për gjithë të monë. Ne me të Zotit të shkoni në paqë. E mi takovëshëm, që o Diosu Krishti.